Mirëmëngjes Lorenca. Mirëmëngjes. Si mi parë ditë, më duket sikur si mi parë për një javë. Ashtu të duket. Po. Qenjo ti. Mirëmëngjes të gjithëve. Ta thash nga zemra. Ashtu? Nuk ta kam hapur zemrën akoma. Po pres ma hapur. Kemi zgjedhur sot të bëjmë një kek me lajthi. Është një kek shumë i thjeshtë, bëhet shumë shpejt, shumë kollaj, sikur e kishim llogaritur për kohën që na kanë mbetur. Thjesht do përzihemi të gjithë përbërësit, edhe vetëm ka një sekret, që forma e kekut është lyer me gjalp dhe komplet lajthit, gjysma e lajthive, është brënda dhe pastaj do të hedhim brumi që do formojmë. Pra, do të thonë që forma të dalë dhe më... Edhe më e bukur, interesante, edhe veçantë. Okej, për kekun ton me lajthi do të na nevojiten 150 gram gjalp, 150 gram sheqer, 3 vez, 40 ml mjalt, 1 pako fryrës, 150 gram lajthi, vanilje dhe pak krip. Por, kemi haruar mielin pa shkruar në recetë. Dhe asnjë s'ka qenë i vëmendshëm. Unë e para, ka 200 gram miel. Me zi pritet të të vinte ditat na kapje matë. Po, tamam. 200 gram miell ka kjo recetë për të bërë këtë lloj keku. Atëherë fillojmë nga puna, shpejt e shpejt. Se si stonë me kolegët tanë, 1000 lajmë të gjëra ndodhin. Po, pa tjetër. Atëherë, do të marim vezët, do t'i hedhim në enë. Tre kokra vezë, largohet pak fabit lutem. Dhe do rahim pak vezët. Dhe dalë ka dalë, do shtojmë sheqerin? Po, sheqerin. Mund të më ndimosh, Fabi. Që tani, mund të hedhim? Po. Të gjitha, në? Hive, Fabi. Oke. Është një kek shumë i mirë, kek me lajthi. Kush nuk donte që ta konsumonte një kek të tillë, mund bëhet me bajame, mund bëhet me lajthi të barta. Unë kam zgjedhur lajthit që janë me lëvosh, ato që kanë lëkurën në cipën bëj kafe. Që mund t'i qërojnë vetë? Po, mund t'i qërojnë, por edhe lëkura ka vlerat e saj dhe shien e vetë. Nuk është... Po, po. Kot. Dhe ndërkot... Ja e raj mirë. Vanilë të përstin? Jo, do të edhim gjalpin. Do të edhim gjalpin. Gjalpin duhet të shkrini. Ka 150 ml gjalp. Hive, Fabi. Dhe këtu kemi mjaltin. Po, aty kemi mjaltin. Do të edhim këto njërë. Fryrësin, vanilin dhe pak krip ka aty. Kripa për të balancuar shijet? Po, për të balancuar shijet. Sheqerë, ka edhe mjalti, ka edhe... Jo, nuk ka sheqeri, jo. Nuk ka shumë? Jo, jo. Se kemi edhe lajthi të thërmuara, poveç lajthive që lyejmë enën, kemi edhe lajthi të cila do t'i hedhim këtu brënda. Ta një shkoa e mjallit apo lajthive? Jo, të mjaltit. Si nuk qëllova fare me renditjen e... Skagjë, skagjë, do mësosh. Sa të të kemë ty, do mësosh. Do mësosh, më i vajzë, do mësosh. Mjafton kesh dëshira, zgjë tjetër. Hodhëm edhe mjaltin. I përzjejmë prapë mirë e mirë. Rëndësi ka që gjithmonë sheqeri duhet të shkri sa më mirë me vezët. Tani do të hedhim lukë këto lajthit. Lajthit. Po. Ti bje shkut? Po. Po, do të bëjmë kekun e mirë, ne nuk ka ti bje shkut. Nga koha. Nga koha, po e po, po dhe nga masa që kam marrë këtë traj, duhe që të dalë shumë i shishëm. Tani do të hedhim mjelin. Mjelin luk-luk? Po, pa tjetër që të shikoj. E kemi situr më për para. E kam situr më për para. Kam vendosur 200 gram, por gjithsesi do të shikoj konsistencën gjatë për gatitjes këti keku. Brumi nuk duhet shumë i hollë? Jo, nuk duhet shumë i hollë, sepse është një edhe pak jetë. Edhe këtë, kaq, mjafto. Tani do të përzije edhe pak dhe do të largoj makinën, rafsen dhe do të... Marë shpatullën që do ma japi Fabi. Ja ku e kemi. Ja dollë.
me zore mbylla këtu. Ja. Tani do të bëjmë përzierjen me spatulën dhe do ta hedhim në formë. Më kujtua Fabi, diçka dhe qesha kur përmendi Keli Kozmadushin, që dilte gjithmonë i dyti nëpër festivale. Po, ai mbaj mend. Po. E isha para ca ditësh te dentistja dhe e kisha aty te stoli ulur. Kozmaj. Kozmaj. Edhe po prisnim aty. Edhe vjen një nga këto punonjëset e sallës aty dhe thot: "Kush është?" Dhe ju drejtua Kozmajt: "Palush Sefa." Edhe Kozmaj që e shikonte kështu. E tha: "Nuk fliste, po e pash që unë nevrikos." Edhe ajo pra: "Palush Sefa?" Ai si kthente përgjigje. Ajo: "Më fal, s'qen keni juve." Edhe iku, i thashun Kozmat: "Pash që nevrikose." "Po ç'është ky emër që më gjeti Palush Sefa?" Tha: "Sigur nuk më njeh." Dëgjoj, thash, ne jemi brez i vjetër, i thash, dhe këto të rinjt nuk para na njohin ne, i thashun. Njohin të tjerë, mos u mërziti, thash, të njohim ne të çketi. Shërbimi besohet e morët që të dy në... Patjetër, patjetër, patjetër. Jo, po e pash që u mërzit e shmase, që pse ajo në benjoj. Në kohë që Florenca po përgatit grumin për ta hedhur në tavën ton, do listojmë dhe njëherë për bërshet për kekun ton me lajthi. Do na nevojiten 200 gram miell, 150 gram gjall, 150 gram sheqer, 3 kokra vez, 40 ml mjalt, 1 pako fryrës, 150 gram lajthi, vanilje dhe pak krip. Atëhere, pas i kemi lyer enën ku do vendosni të bëni kekun, me gjalp mirë e mirë, të pashkryr gjalpin, edhe vendosni arë këto lajthi të coptuara, mirë e mirë të ngjeshen anësh, dhe hidhni brumin aty brënda tani, dhe pastaj vendoseni në furr 180 grad, 35-40 minuta. Që të piqet ta vashë. Dhe do ta shikoni në fund. Më rrotullo pak enën, të lutem. Të mos e shtyp shumë se... Po, shtyp për të rrotulluar, por formën e nxjerr shumë kollaj. Aman se po ma palos atë kekun dhe pastaj do ta vë si kapele në kokë. Të pirë apo të pavje? Ja, ashtu si ç'është. Ashtu si ç'është do ta vë. Mos e shtyp. Po Florenca, po kjo do shtypet kur të futet në furrë. Po, çketi se e vendos vetën, s'ta lë ty. Mos bëmë rak fare. Kanë thënë gjithë që ti më ke frikë mua, po të kam unë për ty. Ja. Ja dhe pak, edhe, se nuk dua të lë as pak aty, se është gjuna, ka përbërës të mirë. Edhe ka vizgjita shumë gjatë. Të marë... Ja ku e ke lugën? Të heqim dhe këtë që kam betur këtu të spatula. Çdo gram është baraz me një copë kek. Ja, këtu jemi kështu. Jemi në regu. Tani bëjmë një këshu. Do të ashtypesh, do të atundesh? Ja, kështu. Oke. Ja, një kështu, që të... Të arri... Oke, të rafshohet komplet. Të rafshohet komplet dhe të marri ato forma. Po. Ja, kështu, kjo është një formë shumë e mirë dhe del shumë kolaj keku nga kjo formë. Tani jemi gati për ta futur në furë. Por, para se ta fusë në furë, do të marrë një... Do të vendosë në një tepsi? Ja, do marrë një këshu nga këto. Të vendosë këtu, edhe e vendosim në furë. Edhe për të mbyllur ke frikë. Jo, nuk kam frikë. Recetën tonë mund të ndiqni në faqin zyrtare të abcnews.al dhe në kanalin tonë në YouTube. Bashkë do shihemi nesër. Po, me recetën. Faleminderit që na ndoqët. Do presim kekun të piqet. Po, e do të ham. Ha, ha, ha.